Arrestimi i disa drejtuesve të Partisë Demokratike në qarkun Elbasanit duket se i ka hedhur më shumë benzin zjarrit politik në vend. Lulzim Basha doli në një konferencë të jashtëzakonshme ndërsa deklaroi se ky është një plan diabolik i kryeministrit Edi Rama për të intimiduar opozitën dhe qytetarët e për të tërhequr nga protestat. Represaliat e fundit politike të Edi Ramës kanë një qëllim të qartë politik. Të intimidojnë opozitën dhe qytetarët për të tërhequr nga betejë jonë kundër regjimit të tij kriminal. Është plani diabolik i një njeriu në panik total për humbjen e pushtetit. Është rruga pa krye që po e çon Ramën drejt Greminës, ku kërkon të tërheqë me vete të gjithë Shqipërinë. Në këtë aventurë të rrezikshme, Edi Rama ndihmohet nga dy veglat pa skrupulta, Sander Leshi dhe Arta Marku. Me njëherë pas kësaj deklarate, Basha thiri në zyrën e tij aleatët opozitar, me të cilët diskutoi agjendën e protestave dhe detajet se si do të vijojë gjithë aksioni. Takimi zgjati rreth 60 minuta, ndërsa në përfundim të tyre krye republikani Fatmir Mediu deklaroi: "Na kthen në historitë e errta të komunizmit ku ndëshkoheshin kundërshtarët politik. Dhe duket qartësisht që kjo sjellje e Edi Ramës në kundërshtim me interesat e vendit, me të ardhmen, me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, tashmë ka qartësuar dhe pozicionin e Bashkimit Evropian, i cili ka vendosur për të mos hapë negociatat dhe për më tepër një pjesë e vendit kërkojnë rikthimin e vizave." Pas ditë në orën 18, Lulzim Basha për të diskutuar detajet e aksionit politik opozitar ka thirrur në mbledhje kryesin, ish grupin parlamentar dhe kolegjin e kryetarve. Në këtë takim pritet që të caktohet edhe data e protestës kombëtare, ndërsa si ditë më e mundshme mbetet e shtuna e 22 qershorit.